Situata politike në Serbi ishte në qendër të diskutimeve në Komisionin për Politikë të Jashtme të Parlamentit Evropian. Marko Makovec, që foli në emër të Shërbimit të Veprimit të Jashtëm të Bashkimit Evropian, rikujtoi deklaratën e përbashkët, të cilën e kishte dhënë përfaqësuesi i lartë Josep Borrell dhe komisioneri për zgjerim Oliver Varhej, se janë të shqetësuar për disa çështje që duhet të hetohen e adresohen e se janë të domosdoshme. Për reformat, Makovec tha se sundimi i ligjit mbetet në qendër të procesit antarësimit të Serbisë në Bashkimin Evropian. Ai rikujtoi se Serbia duhet të zbatojë të gjitha marrëveshjet e arritura në dialogun për normalizim të raporteve me Kosovën që ndërmjetësohet nga bloku evropian. Viti 2023 ishte një vit me zhvillime të përzierë në procesin e normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë, pa përshkallëzime serioze, sulme ndaj KFOR-it, por dhe sulme në Banjsk, por pa edhe përparim në disa fusha, tha ai, duke nënvizuar se viti 2023 përfundoi me disa hapa pozitiv, siç ishte çështja e targave të makinave dhe ajo energjisë. Megjithatë, Makovec konstatoi se sipas vlerësimit të Bashkimit Evropian sa i përket situatës në veriun e Kosovës të banuar me shumicë serbe nuk ka pasur përparim dhe siç është pritur, tha ai, zbatimi i marrëveshjes nga dialogu pavonesa e paparakushte mbetet kushti qartë. Të gjithë duhet të përmbahen nga veprimet e njëanshme që mund të nxisin tensione, theksoi ai. Makovec po ashtu deklaroi se duhet të ketë përgjegjësi për sulmin në Banjsk të Zveçanit. Me 24 shtator, një grup i armatosur serb sulmuan policinë e Kosovës duke vrarë edhe rishterë në Afrim Bunjaku. Gjatë përleshjeve u vran dhe 3 sulmues serb. Përgjegjësinë për sulmin e mori Milan Radojčić, ishte kryetari i listës serbe, partisë kryesore të serbëve në Kosovë që gëzon dhe mbështetjen e Beogradit. Për sulmin Kosova fajsoi Serbin, por Beogradi ka mohuar se ka gisht në këtë. Marovec tha se Serbia po ashtu duhet të përshtas politikën e saj të jashtme me atë të Bashkimit Evropian sa i përket vendosjes së sanksioneve ndaj Rusisë për shkak të pushtimit të Ukrainës, tashmë ka prodhuar pasoja në procesin integrues evropian të Serbisë. Po ashtu theksoi se Serbia po vazhdon bashkëpunimin e ngushtë me Rusin. David Mueller nga Komisioni Evropian tha se prej që Serbia të zbatojë të gjitha vërejtjet sa i përket procesit zgjedhor, që do të jenë pjesë e raportit të misionit vëzhgues të Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë. Ai po ashtu shprehu keqardhje që Serbia nuk ka bërë hapa përpara në procesin e negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian. Dua të them se kanë kaluar 10 vjet prej kur i kemi hapur negociatat e antarësimit me Serbinë, por hapi i fundit ka qenë në vitin 2021. Serbia po bashkëpunon me Bashkimin Evropian në aktivitete për të parandaluar shmangin e sankcioneve nga Rusia, por fakti që Serbia nuk është përshtatur me sankcionet ndaj Rusisë është pengesë serioze, thaj. Disa eurodeputet thanë se delegacioni vëzhguesi zgjedhjeve në Serbi nga Parlamenti Evropian ka qenë dëshmitar i manipulimeve në zgjedhje, dhe kur ky delegacion ka raportuar parregullsi është sulmuar verbalisht nga presidenti Serbis Aleksandar Vučić dhe qeveria serbe. Ligjvënësit evropian kërkuan nga Komisioni Evropian dhe Shërbimi Diplomatik i Bashkimit Evropian të dënojnë sulme të tilla. Deputeti nga Slovenia, Groshej, që ishte shefi misionit vëzhgues të Parlamentit Evropian për zgjedhjet në Serbi, tha se çështja është shumë e thjeshtë, sepse zgjedhjet e lira janë kriter bazë për Bashkimin Evropian dhe Serbia nuk e respektoi këtë standard. Nuk mund të pretendojmë se institucionet në Serbi që janë përgjegjëse vetë për këto parregullsi do të hetojnë të njëjtat parregullsi. Ata nuk do ta hetojnë vetveten, tha ai. Misioni ndërkombëtar që monitoroi zgjedhjet tha pas votimeve se Partia Aleksandar Vučić, Partia Progresive Serbe, kishte përfituar avantajet pa drejta për mes medjave të njëanshme, për mes ndikimit të Vučić, dhe po ashtu kishte vrejtur parregullsi në votim, si kurse blerja e votave. Gjatë debatit të 23 janari, deputetja nga Gjermania, Viola von Kramon, tha se 12 vjet ka qenë vëzhguese e zgjedhjeve të ndryshme, por asnjëherë nuk kishte parë diçka si ajo që ndodhi në zgjedhjet në Serbi. Ky niveli mashtrimeve zgjedhore është i papranueshëm, tha ajo. Ndërkaq ligjvënësi i Kroacisë Tonino Picula i quajti parregullsitë zgjedhore në Serbi si përkeqësim të demokracisë në këtë shtet dhe veprimet e Beogradit i cilësoi si rrezik edhe për vendet fqinë, sikurse Kosova, Mali, Zi, Bosnia Hercegovina. Gjatë muajit shkurt pritet që në Parlamentin Evropian të diskutohet dhe miratohet edhe një rezolutë veçantë për zgjedhjet dhe situatën politike në Serbi.